Fillimisht për Ballkan Ligën, pe janë Shkodër, një këtë shtashe, Vlasnia ka pasur të vështirë, me herë. Looking forward for the three important matches, but first of all, let's talk about Beja. That first in the first game here they beat us. What do you have to say about Beja and how are they as a team? We put to see in first game that Beja is good team, strong team. They have good roster, good individual players, experienced players, but we are better team now in this moment. Mushit me po neshën e porë që Peja kishte një grup lojtarësh më të përgatitur edhe më të mirë se ne, por në këto momente që flasim ne na një ekip më i mirë se Peja edhe më të përgatitur se ato. It was our first game and for sure that we'll play tomorrow better game. Ishte neshja e parë edhe me siguri të plotë them që neshën tjetër, domethënë të nesërmen, do ta luajmë shumë më mirë se neshën e parë. Peja is along with Bultex favorites for to take title in Balkan League. It's talking about them that they are really good Beja, team. Beja dhe Bultex janë ekipet favorite për medal kampionë në Balkan League, por gjithsesi kjo gjë nuk na pengon në për me shfaq maksimumin kundrejt tyre. We have our chance tomorrow and depend how we'll play defense or show not just against Peja tomorrow in all games up to the end. Nesër kena shansin për me tregu mërojten edhe sulmin tonë në cilat e kena përgatit të dit, po jo vetëm nesër, po edhe në ditë në vijim, nesër tjera. What are the objectives about Balkan League for Vosnia? For sure that we will not give up to the end of the season, that we will try to reach playoff. All games we play to Me siguri ne nuk dorëzona përball Balkan Leagues, do mundona që të kapim Final Four-in, edhe atëherë do të shohim për objektiva të reja gjithmonë përfitore. Pas Peja, dy sfide të rëndësishme në kampionat, Partizani dhe Tirana. After Peja, two important games for us. Games, yeah. Our focus concentrated is on the best competition. Fokus jonë kërësora është në kampionatin shqiptar, edhe do apim maksimumi normalisht. A very tough game away against Partizani. Partizani is good team, domestic, all domestic players. Partizani është një ekip shumë i mirë, vetëm me lojtarë vënorë, edhe duhet të respektojmë lojën që bëjnë ata. We respect them, all teams in domestic competition, but we must play solid defense from the beginning. Duhet respektojmë çdo ndeshje që kemi në kampionat qytetar, por ne duhet të marrim rezultat. Luajmë një mbrojtje solide nëse do na të pas rezultate të mira. Ishte shumë më fitore skupës, por kampionati do të vinë shkodër. You were so close to winning the cup competition, but does Vosnia promise the championship? Yeah, we had problems in the roster with all players, some players kishim probleme me lojtarët, disa ishin dëmtuar, disa të smur. We didn't make one practice from the beginning with all players. Nuk e kishim bërë një stërvitje të plot me tan lojtarët, një stërvitje qysh në fillim, edhe kjo na penalizoi ndeshjen me kupën. Okay, we have time to improve to the end. All things in tash kena kohë për më përmirësu tanë kategoritë, por sidomos në fushën mbrojtëse. We expect that we'll make good result. We were so close, but dhe normal që pretendojmë Super Cup and rezultat fitues. I will use this moment and I will invite our fans. Do doja ta përdoja këtë moment për me thirr fansat tonë, të cilët s'kan munguar si herë, për me ndalën support. Pra, për ju personalisht, këto sfida me Bejën dhe në Partizani, s'po pritet individ dhe skuadra në tërësi?